është një ndër pasuritë më të çmuara natyrore që ka Shqipëria. Majat e maleve me bordë të përjetshme, ajër i freskët, kullotët alpine dhe burimet e pashtershme stolisin mahnitshëm bjeshkët e Nika i Mërtur në Tropoj. Dikur, bjeshkët e Ugarit dhe të Palçit gjallonin nga barind që nxirrnin në kullot Bagëtin. Sot stanet janë të pakta. E janë përpjekur të jetojnë me bagëti, me bimë medicinale, po këtu për fat jetë mirë të ashe jemi shumë pak, po dikur kemi qenë rrëth 30-40 stanë në këtë vend. Tu ka pas 40 shpia, ka pas bjesh deshin me bagëti, jo është një ajë shumë i pas, të është një bjesh shumë më kulloshme. Banorët që i braktisën fshatrat në male për shkak të vështirësive që ndeshnin, sot po rikthehen. Kanë ndërtuar bujtinat e para dhe mirpresin turist. Po unë kam ndërtuar një stan fillimisht, ne dalim me bagti këtu. E kem ndërtuar si stan, gradualisht filluam ta rregullojmë fije më shumë. Edhe në moment që filluan turistat të vinin kaj mëtur, për fat mirë kemi pas edhe na atë kasikun tonë. Këtu mundohem që shërbejmë më shumë me përdhimet që i kultivojmë këtu në zonën tonë, për fatë mirë, këtu e bana si test, po përbohën edhe perimet këtu në bishkë. Banorët e këture anve i kanë ruajtur traditat e të parve dhe po i përcjellin tek fëmijët. Rruga që dikur mungonte dhe i mbante larg nga turistët pritet të përfundojë për pak muaj. Janë shpresë plot se zona do të zhvillohet. Do të gjallëroj turizmin, do të vinë njerëz nga gjitha shtetet e Evropës. Edhe ne mendojmë që më qanë që po qitet rruga me bandën e ndonjë ndërtesë ndonjë gjë. Por Nika i Mërtur nuk njihet vetëm për bukurinë e rrallë. Në këto fshatra me klimë të ashpër gjen histori, art dhe kulturë. Këto në mjë simbolike jena në vendin e Lahuc, jena në vendin e Kongs Maja Kahut, jena në vendin e Kushtajimit Malcove, jena në vendin e instrumentitve që këllqyët qiftelis, jena në vendin ku ka ndalë zanët matë buku të Kongs Popullore Shqiptare.